Zgjedhjet lokale të 22 tetorit sollën rezultate interesante në qytete të ndryshme të Kosovës, për dikë të pritura e të papritura. Derisa po numroheshin votat natën e së dielës, edhe në Gjilan pati fest në njërën anë nga Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila po printe edhe në anën tjetër nga Lëvizja Vetëvendosje. Kjo pasi këto dy subjekte, respektivisht kandidatët Lutfi Aziri dhe Sami Kurteshi, do t'jenë përsëri në raundin e dytë garues, nga që asnjëri nuk mblodhi mbi 50% të votave të përgjithshme për të marrë udhëheqjen e qytetit. Më të zhurmshëm ishin simpatizantët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, të cilët e filluan të parët fesën për ta vazhduar atë deri në ora 24 pas mesnatës. Gëzimit ju shtuan edhe instrumentet folklorike muzikore si sulja dhe tupani, ndërsa disa nga ta në mënyrë të organizuar kishin vendosur simbolin kombëtar në kokë plisin. E në turmën e qindra qytetarëve të rinj e të moshuar po vazhdon të valja, ndërsa në mesin e tyre valvitej edhe flamuri lidhjes, ai i Dardanis dhe nuk mungoi as flamuri i miqve ndërkombëtar, ai i Amerikës. Derisa po prisnin liderin e LDK-s në Gjilan dhe kandidatin më të votuar për kryetar Lutfi Azirin, disa nga qytetarët u deklaruan se një rezultat të tillë e kanë pritur dhe se në fshatin Ladov zhegër e lashtic nga edhe kishin ardhur, siç thonin ata, luta është i pari i bindshëm. E disa nga ta thanë se festën po e bëjnë për rikthimin e LDK-s në Anamorav dhe në tërë Kosovën. E kandidati për kryetar të komunës së Gjilanit nga Lidhja Demokratike e Kosovës, Lutfi Aziri, nuk vonoi shumë dhe erdhi për t'i përshëndetur qytetarët në qendër të qytetit, ndërsa disa nga ta arritën ta përshëndetnin drejt për drejt, për çka edhe kishin dalur. E kandidati për kryetar Lutfi Aziri pase Gjilani është bastioni i LDK-s dhe do të vazhdojnë lidhjen me qytetarët edhe për shumë kohë. Nuk dimi ndryshe. Pas ne di me fitu, dina me festu, edhe dina me punu. Të trijat na dalojnë nga të gjithë. Gjilan nuk ka hu pas kush. Gjilan kem bitu na, me neve kam bitu ka pak edhe ata, dhe kena më qu me punu. Me punu bash. Kjeme punu bash, sepse procesit gjithor është i tijlë. Unë e ruaj vetëm fjalën me ju, me qytetarët dhe partneriteti jemi është mbi të gjithë, është me qytetarët e Gjilanit. Jeni të sigurt, jeni të mindon, që nuk lejoj votat e juve më përzimet atyne. Duke përmendur fshatrat ku ky subjekt po printe me rezultatet preliminare, nuk la pa përmendur as heronjt e kombit me prejardhje nga Ana Morava, ndërsa tha se punët do të vazhdojnë edhe për 4 vite. Ky qytet është i Trisafirit, i Mullajt Rezilanit, i Akim Ramadanit, ky qytet e Gjilanazve, ky qytet ka shumë erot e shmur, ky qytet është ruat, mbetet dhe përjet do tjetë, qytet i Ibrahim Rubovës. Le ta dinë gjithë se Gjilani është i joni, dhe të këja po këthejet. Ndërkësh deputetja kuvendit të Republikës së Kosovës, Valentina Bunjaku Regjepi, tha se Gjilani ka pritur një rezultat të tillë, ndoshta edhe më bindës, nga që kandidati Lutfi Aziri është i pakrahasueshëm me kundër kandidatët e tjerë për Gjilanin. Unë jam shumë e kënaqur edhe me këtë rezultat, i falenderoj gjithë qytetarët e Gjilanit që kena gjetë mbështetje për kryetarin Aziri. Unë jam kone bindur se ne do të kalojmë pa ballotazh, për shpërndarja e partive të vogla ka shpërndarë dhe votën pak, dhe na jena të kënaqur dhe falenderojmë se cilin aktive, se cilin qytetar. Falenderoj strukturat për rumin e gruas, kryesin, në ndegët, për angazhimin e tyne të palofshëm në përse cilën cep të komunës e Gjilanit. Kryetari është i pa diskutushëm dhe i pa krahasushëm me kandidatet e tjerë. Besoj që balotaj kena me pas një fitore plebishitore, ku gjithë qytetarët e Gjilanit kanë me mbështetë kryetarin Azirin. Nga përqindja e vendvotimeve të proceduara në komunën e Gjilanit, prin Lutfi Aziri nga Lidhja Demokratike e Kosovës me 19.523 vota, ose thë në përqindje 43.20%. I pasuan nga Sami Kurteshi nga Lëvizja Vetëvendosje me 12.310 vota, ose në përqindje 27.34%, dhe i treti radhitet Zenon Pajaziti nga Partia Demokratike e Kosovës me 8.359 vota, ose në përqindje 18.57%.
Rezultatet preliminare nuk përfshin votat me kusht, votat me post dhe votat e personave me nevoja të veçanta, ndërsa në vazhdimsi ky rezultat po ndryshon, nga që numrimi po vazhdon.